Rikthyem në studio i ftuar në Fakt Plus, siç e përmenda edhe më herët, është deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Recep Selimi. Mirë se vini, zotri Selimi. Mirë se gjej. Dje Komisioni Qeveritar i ka publikuar edhe rezultatet ku po del se Kosova ka territor më shumë se që e kemi mësuar edhe në librat më herët. Cili është komenti juaj? Nuk ka qenë as koha, as rrethonat që qeveria Kosovës të tallet deri në këtë formë. Tema është dhe problematika është një marrëveshje e caktuar në mes qeverisë Kosovës dhe asojt Malit Zi, si që është marrëveshja për demarkacionin me kufijen e Malit Zi. Marrëveshje e cila, fillimisht nga ona opozitës, nga ona Lëvizjes Vendosje, është zbuluar si marrëveshje dëmshme për Kosovën, pastaj bashkë me qytetarët e Kosovës është kundërshtuar derisa kemi shpallur të zhbërni marrëveshjet e tillë. Dhe zate nuk donë shumë mendje, ta kuptosh, që kjo marrëveshje është në disfavor të Kosovës, për shkak se në një pozicion të caktuar, për atë ku bëhet fjalë, pra, për atë pjesë kufijit ku bëhet fjalë, Kosova humb 8300 hektarë të territorit saj. Pse ish dashur ne ta diskutojmë që është e mirë apo s'është e mirë humbja e territorit, sepse një gjë e dihet tashmë që Kosova po humb territor. E pakta që humb territor, humb 8300 hektarë. Prandaj, manovrimet me matje e qmatje të territorit të Republikës janë thjesht një talje rëzikshme, një kosisht dhe një loj rëzikshme, edhe me situatën, edhe me sigurin në vend. Situata shumë më e rëndësishme, situata shumë e tensionuar, situata shumë më e alarmante, më shumë se sa kryeministri i Kosovës vazhdon që me marionetat e tila, si që është ky profesori akademiku i cili shkon në denë këtë shkollë sa që të kam ngul edhe në aspektin gjoja shkencor, që territori i Kosovës, për një pjesë e territorit Kosovës i takon Malit Zi. Realisht a ka mundur të bëhet kjo matje nëse ne nuk e kemi ende të përcaktuar vijën kufitare me Shqipërinë dhe me Serbinë? Unë, ju pse nuk dua të flasë për matjen? Por nëse flasim ne për matjen sot, është thjesht të futim në lojën e kryeministit dhe presidentit të ashtë në qytetit Kosovës. Lojra me matjen është lojë thjesht për ta kamufluar humbjen e teritorit në një pjesë të caktuar. Ne duhet jemi të fokusuar në këtë pjesë të teritorit të caktuar. Pra, në Qakor, apo humb Kosova, apo nuk po humb Kosova nëse Qakorin e jep Malit Zi. Kaq. Pra, ne nuk kemi nevoj, as ta matim Kaçanikun, as ta matim Gjilanën, kur bëhet fjalë për kufirin e që ndanë Malin e Zi me Kosovën. Pra ndaj, jo pse nuk duhet të flasë për matin e teritorit, jo pse nuk duhet të flasë për hapsiren totalet të shtetit të Republikës Kosovës, por ne duhet jemi të fokusuar të kemë arveshje, e cila ka kryuar një situatë shumë serioze. Pra situatë shumë ma serioze se sa taljet e kryeministit tash. Pra situatë shumë serioze dhe kështu si qashtë. Palema, me rritë përsedimin e saj, në kuvend, do të bëhet edhe shumë më tensionuar se kaq. Prandaj unë e marr shumë seriozisht këtë situatë, kushdo që e merr ndryshe gabon. Pra situatën e marr shumë serioze dhe ne si Lëvizje Vetëvendosje jemi shumë të përkushtuar pra në trajtimin serioz të kësaj situate dhe po ashtu përgjigjen do ta kenë serioze. Ndërkohë ditët e para të marsit është paralajmëruar se marrveshja do të shkojë në kuvend. Ju keni paralajmëruar se do ta kundërshtoni, por a mund na i bëni të ditur metodat me cila do e kundërshtoni këtë marrëveshje? Për këtë pozicionin ne jemi herët flasim për metodat. Janë dy arsye që nuk mund të flasim për metodat për këtë pozicionin, për ditës së sotme. Arsyeja e parë është që ne e dimë që nuk kemi faktorë vetëm, pra kemi faktorë tjerë për rreth nesh, të cilët së bashku kundërshtojnë këta. Qoftë brenda Parlamentit të Kosovës ka faktorë të tjerë, qoftë edhe jashtë Parlamentit të Kosovës, siç është çështja civile, qytetaria aktive e tjerë. Pra ne duhet që bashk edhe me faktor tjetë të koordinohem dhe kjo është një ndër arsyes pëse sot nuk mund të ndaj se për këtë formave. Edhe po t'i kishim të ditur format, ne nuk do t'i benim të ditur e sot, për shkak se e dim që pushtetit me mekanizmat e vetë do t'na pengonte. Pra ndaj një gjën që duhet dihet, është që Lëvizja Vetëvendosje, për asë një milimetër nuk hedh hap prapa në kundërshtimin për këtë marrëveshje. Lëvizja Vetëvendosje e din shumë mirë që Kosova po humb territorin e saj dhe ne nuk mund të jemi spektator pasiv në këtë situatë shumë serioze dhe shumë të tensionuar. Lëvizja Vetëvendosje e din që kjo është rruga vetme
për ta realizuar qëllimin në përputhje me interesat e qytetarëve të Kosovës. Prandaj kushdo që do të priste ndryshe për lëvizjen e vendosjes, do ta kishte shumë gabim. Ne do ta kundërshtojmë deri në zhbërjen e kësaj marrëveshje, por po ashtu do të kemi edhe aleat të tjerë, qoftë brenda parlamentit, qoftë jashtë parlamentit, me të cilët do të bashkëkoordinohemi dhe do të bashkëveprojmë kundër kësaj qasje të qeverisë Kosovës, e cila po vazhdon të jetë qasje kundër kushtetutës, qasje kundër tërësisë territoriale të Republikës Kosovës dhe po ashtu edhe kundër të ardhmes së qytetit të këtij vendi. Po flitet për kthimin e deputetëve të listës serbe në institucione, gjë që e dim që mati janë duke e bojkotuar kuvendin. Besoni se kjo është e lidhur edhe me asociacionin? Kthimi i listës serbe për ta votuar marrëveshjen për pra për demarkacionin e Molën e Zi, është i pritshëm, dhe unë e di që ata kthehen sa të bëhet fjalë për një marrëveshje që është kundër tërësisë territoriale, kundër shtetit të Kosovës, sepse zaten ky është qëllimi i tyre. Pra, kjo është një ndër faktorët ose një ndër argumentet që ata do të kthehen kuvend në ditën kurdo që do të eventualisht do të posedojnë kuvend kjo marrëveshje. Por se arsye tjetër që ata do të kthehen, gjithsesi është ndërlidhur edhe me asociacionin, sepse duket që thashë që ka marrë si të vetën, si projekt të vetin, çështjen e dhënies së territorit Molit Zi dhe nikosisht edhe si shkëmbim për angazhimin e tij për ta realizuar zajetnicën. Pra i bie kushtimisht kjo që thashë që kërkon ndihmën e serbëve për realizimin e kësaj marrëveshje dhe do t'i afronte ndihmën e tij por jo të Kosovës për realizimin e zajednicës. Kështu që janë të ndëlidhur ato dhe në total... Kjo i bje që votat e tyre mund të jenë kushtzim për asociacione? Janë bashkëveprim, sepse është ndërmarrje për bashkët, në këtë rast ndërmarrje për bashkët kriminale, e tre partnerve koalicionit qeverisës, të PDK, LDK dhe listës serbe, gjithsesi ndërmarrje për bashkët e planifikuar qysh në marrëveshjen e Rashkës, për shkak se as zajednica, as demarkacioni i kufirit e as të tjera të ngjashme nuk janë të rastishme, por janë të paraplanifikuara bashkë me partnerët e koalicionit. Pra, PDK-ja dhe LDK-ja janë dakorduar me listën serbe për këto ndërmarrje të tyre të përbashkëta kundër suverenitetit të Republikës Kosovës, e në këtë rast të caktuar ku bëhet fjalë për marrëveshjen e Molit Zi kundër tërësisë territoriale të Kosovës. Marrëveshja për demarkacionin a mund të na sjellë në një situatë siç e kemi parë vitin e kaluar, eskalim të situatës? Mund të na sjellë në një eskalim të situatës edhe më shumë se ka qenë, por mund që kjo marrëveshje edhe ta qetësoj situatën, varësisht nga procedimi i saj. Nëse kjo marrëveshje nuk do të procedohet, do të hiqte qeveria e Kosovës dorë nga një marrëveshje që tashmë dihet që është e dëmshme për Kosovën dhe dihet që është në favor të interesit të një shteti tjetër, atëherë kjo situatë do duhej ta qetësonte Kosovën. Në kundërtën do ta bënte të kundërtën. Prandaj, situata është serioze, siç thash, po mund të tensionohet edhe më shumë nëse qeveria e Kosovës vazhdon të këmbgul me kryeniqësi drejt realizimit të kësaj marrëveshje, drejt jetësimit të kësaj marrëveshje, e cila i humb territor Kosovës. Për neve, çdo pjesë, çdo pllomë e territorit të Kosovës është do të duhet të ishte mbrojtur njëjtë, në cilat do pjesë të ndodhte, por për ata që e duan këtë pjesë të territorit, sepse për neve është e njëjtë, por për ata që e duan këtë pjesë të territorit, është një pjesë shumë me leverdi, qoftë ekonomike, qoftë strategjike edhe të tjera, për shkak se atje bëhet fjalë për burime uji, atje bëhet fjalë për pozicione gjeostrategjike shumë të rëndësishme, atje bëhet fjalë për një territor i cili dikujt tjetër do t'i duhej thjesht jo në të mirë të Kosovës. Prandaj, ne nuk do duhej asnjëherë të pranonim që të ishim spektator, për shkak se duke qenë spektator në një gjallë të tillë, ne mund të merrnim përgjegjësi. Palema ata, të cilët e kanë nisur dhe po vazhdojnë ta shtyjnë përpara në agjendë kët antishtetërore të Kosovës. Edhe një tim mjaft aktuale ditëve të fundit, nevoja për transformimin e forcës së sigurisë në forca të armatosura, çka po e pengon gjithë këtë proces? Janë dy faktorë të cilët e kanë penguar edhe kanë stagnuar këtë. Është faktori qeveria e Kosovës, e cila nuk e ka zbatuar as infrastrukturën ligjore aktuale, i cila ka të bëjë me sa i përket me rritjen e kapaciteteve ushtarake të Kosovës, po kapacitetin mbrojtëse. Për shkak se e njëjta qeveri nuk ka pasur vullnet ndaj buxhet më shumë për forcën e sigurisë Kosovës dhe këtë nuk e bëj 5 milionë euro janë. 5 milionë euro shtesë janë. Po me 5 milionë shtesë po ti shohim në barazvler janë gjysmë kilometri autostradë.
Dhe nëse ti e trajton sigurinë e vendit të barazvleshme me 40 km autostradë, atëherë dihet që sa çfarë çase ka qeveria e Kosovës ndaj kapaciteteve të saj mbrojtëse dhe ushtarake. Sidoqoftë, qeveria e Kosovës ka pasur mundësi të bëjë atë çfarë kërkush nuk e ndalon, për shkak se qeveria e Kosovës është dashur ta di që kërkush se ndalon FSK-s të jetë më pajisur, më armatosur, të jetë më e rritur në numër, të jetë e operacionale në gjithë territorin e Kosovës. Pra ju e dini sot që forca e sigurisë Kosovës nuk është e pajisur mjaftueshëm, nuk është e armatosur mjaftueshëm, po ashtu edhe nuk është operacionale në gjithë territorin e Kosovës, gjë që nuk e ndalon as plani atisari që ka pas ndaluar dikur, nuk e ndalon as kushtetuta e Kosovës, prandaj qeveria e Kosovës i ka pasur durr dhe lira që të bëjnë gjë të tillë. Pra kur një qeveri nuk zbaton ligjin aktual, si mund të presim nga njëta që mund të avancojë forcën e sigurisë në forcën ushtarake apo siç shpesh herë kanë thënë forcat armatosë të Kosovës. Por atë çfarë ka bërë qeveria e Kosovës prej 2014-ës e deri sot vetëm e ka përdorur forcën e sigurisë Kosovës për ta futur si karrem për të përfituar gjëra që nuk janë interes të Kosovës. Për shembull, në vitin 2014 ka dashur ta bëj pra ti vazhdoi mandatet e rezervuara për serbët në emër të krijimit gjëja të kapaciteteve ushtarake të Kosovës, pra për të marrë për të përfituar nga vota serbe, gjë që edhe atëherë serbët e kanë kundërshtuar gjithë të tillë. Kështu ka bërë, ka tentuar ta bëjë edhe me gjykatën speciale, kështu kanë tentuar ta bëjë edhe me Zajednicën, kështu kanë tentuar ta bëjnë tani edhe me demarkacionin. Pra në vend që FSK-n ta përdornin për të arritur pra kapacitetin e saj, FSK vetëm e ka përdorur për diçka që ka të bëjë krejt në kontravalë me atë çfarë ka ndodhur. Por ka rrugë tjetër ligjore nëse ata thonë se duhet 2/3 e minoriteteve. Ka rrugë tjetër ligjore, pra FSK-ja sot me do të mund të merrte kapacitet, do të mund të merrte pra përgjegjësi dhe rol kushtetues për mbrojtjen e territorit dhe suverenitetit brenda ligjit. FSK-ja sot me mund të ishte nga 40 sa plus 5, pra ofër 51 milion që ka sot mund të kishte 100 milion dhe nuk do të ishte as problem, nuk ditë ishte barë më për bugjetin e Kosovës. FSK-ja sotme mund të ishte operacionale në gjithë territorin e Kosovës. Ju e dini që FSK-ja sotme kërkush se ndalon përveç qeverisë Kosovës që kjo të shkoj në veri të vendit. Pra FSK-ja sotme mund të ishte më përgatitur, mund të ishte në aspektin operacional i forcës ushtarake mbrojtëse që pastaj ndryshimet kushtetuese të ishin vetëm ndryshime nominale e ndryshimet esenciale mund të bëjë qeveria e Kosovës sot. Kjo nuk po i bën për shkak se nuk ka vullnet politik dhe për shkak se qeveria e Kosovës po jetë në vazhdimsi në varësi të marrëveshjes së Rashkës, pra në varësi të marrëveshjes së koalicionit qeverisë PDK-LDK lista serbe. Do të doja t'ju pyesja edhe për një çështje tjetër e cila ka ngjallur mjaft reagime. Vizita e juaj në Francë, ndërkohë që nuk jeni ndaluar nga autoritetet derisa jeni në listën e njëjtë që ka qenë edhe lideri i AK-s Ramush Haradinaj, e pash me një postim që në një farë forme keni ironizuar se kryeministri tha që nuk ka qenë në DNI se ju keni udhëtuar jashtë vendit. Po, në fakt ju ka qenë një ironizim për ju i rastësishëm. Por si do që tjetë, unë dhe shumë kolegët mi, po ashtu dhe Zoti Haradinaj, kemi udhëtuar në përvendet ndryshme të bashkimit evropian, në përvendet ndryshme të botës. Pra nuk është hera parë Zoti Haradinaj që është në Francë, nuk është hera parë asë e imja që jam në Francë, ne në vizitat e ndryshme, qoftë private e më shumë zyrtare, jemi pothuajse në vazhdimësi në lëvizje në përvendet ndryshme të bashkimit evropian dhe po ashtu në përvendet ndryshme edhe të kontinente ndryshme. Një ndërta jam edhe unë, ku bashkë me parlamentin e Kosovës, edhe me rrethana tjera kam vazhduar të udhëtoj, të fluturoj në shumë vendet ndryshme të Evropës dhe të botës. Pra, ngritja e kësaj teme, pse nuk është arrestu dikush tash, pse mund të shkoj tash, është një temë shumë vonë, pse tash bëhet kjo pyetje. Në anën tjetër, nuk e di sa i kanë të konfirmuar apo jo ata se kush është në listën e Interpolit apo kush nuk është në listën e Interpolit, kush kërkohet nga Serbia, kush nuk kërkohet nga Serbia. Duket që në mënyrë abuzive po përdoren këto ndoshta edhe për efekte mediatike, po për te efekte mediatike edhe për efekte politike. Kështu që un kam shkuar edhe herë tjera në Francë, un kam shkuar edhe herë tjera në Bashkimin Evropian, un kësaj radhe bashkë me kolegët e mi, pra të televizive vendosje me Albin Kurtën dhe Shpend Ahmetin, kemi shkuar dhe kemi vizituar Zotin Haradinaj, i cili po mbahet padrejtësisht në emër të një procedure, po mbahet pengi, pra i asaj procedure, dhe ai sot duhet të ishte duke kontribuar në Kosovë, në jetën politike në Kosovë, aq më tepër në këto situata, ku tash situatat janë shumë të rëndësishme, janë po ashtu situata determinuese. Kështu që ata që ngrisin temën pse nuk është arrestuar,
unë këtë rast, ose dikush tjetër, do të duaj para prakisht në epli përgjigje pse është arrestuar, Zoti Haradina, sepse më shumë për bëhet pyetje nga njëherë, pse është nuk arrestu dikush, se sa pse është arrestu dikush. Këm ka ndodhur mua edhe gjatë protestave nga njëherë këtu në Kosovë, ku është ngritur pyetje pse Recep Selimi nuk është arrestuar. Pra në një protest, nuk është bërë pyetje pse është arrestuar Albin Kurti, nuk është bërë pyetje pse është arrestuar Gloko Njufca, pse është arrestuar Alborin Hagjiu, pse është arrestuar gjithë ata deputete, nuk bëhej pyetje pse arrestuar në ata, bëhej pyetje pse një nuk arrestoi. Në anën tjetër, po më duket që kjo çështja me arrestimet është kogja manipulative, edhe ka një herë përgjigja mund tjetë edhe ironike, si që ndodhi ajo në një nga postimet e mija të fundit. Unë ju falenderoj shumë për kohën që gjetët për Fakt Plus. Falenderit, kam kënaqësi. Faleminderit shikues të nderuar që ishi deri më tani me Fakt Plus. Ju vazhdoni të qëndroni edhe më tej me programet e Tribuna Channel. Pas pak do ju shoqëroj pas ditë në Tribun me Mirjetën. Deri në takimin ton të radhës, mirë mbeqi.